kapet dhe i dyshuari kryesor për vrasjen e dy të moshuarave në Durrës. Interpol Madrid i vuri në pranga për llogaritë drejtësisë shqiptare Indrit Shaqen. Ai u kap në Barcelonë të Spanjës dhe dyshohet si autor kryesor i vjedhjes me dhunë kryer në bashkëpunim me pasoi vdekjen e dy grave të moshuara në Durrës, ngjarje e cila ndodhi më 2 shtator. Për 41 vjeçarin nga Shija, ku ka një vendim gjykate që ka lënë me masën arrest me burg për vjedhje me pasoi vdekjen e kryer në bashkëpunim. Në orët e para të mëngjesit të dy shtatorit Indrit Shaqja në bashkëpunim me Velson Elmazin kanë hyrë me forcë në banesën e shtetaseve Genovefa dhe Elsa Vafa. Pasi i kanë lidhur të dyja të moshuarat, ata kanë marrë parat si dhe dyshohet të kenë marrë edhe moneda floriri. Si pasojë e dhunës ushtruar, dy gratë e moshuara gjetën vdekjen.